Kueni youtubera, kueni gamera, mirësarët në Gamecast TV, unë jam Ecio, më të lujsh su me Capinin, me Bebin, me Arbin edhe me Skenderin. Po, po, Skenderin, se kini po akare prej Black Ops 3-shit kur u kon in. Qa ku jena të 4-tit këtu? Falni që s'po mundeni me më po në kamerë. S'kom baterin, telefon e roni, i ko fajt. Mbel room. Shkoni, unë ashej, mbel room, që tu mranda të ceja hini. Bombardiren zi. Edhe një që të gjuje. Bravo, një shkoj. Një e murem. Dy e murem. Dy. Oh, e hongre me. Se na vinë të na pimbasit. Hade. Orber, rini të eja ose të dëj. Ta marim qatë bazë burë. Hade, shkoj të marim. Hegi qatë kali. Kali na njërin. Qëri. Fruj skin, fruj. Shkoj. Fruj musunar. Oh, e hongra plum. Babes, shkoj më rend kështu. E mora këtë të në kushken që tash po vinde. Vesh ta marim e një herë. Uqë granata. Tash vjen ju ndimon batë si mës janë dinë. Arber, qëka e të bo aty? Hec? Në putë në granatë, në djetë. Qëraj? Bravo. Tjetëri. Hadi të... Erdhen, duhet më ikë. Ta s'ka në rëpjana. Hadi Arber. Hyp që tu që... Hyp që tu që anë altit terim. Edhe një duhet më konë këtona. Hajde, heki një me tenku në bërkëtë në deshtu, hajde. Hadi mërë një dëjnë, shpejt, se është një rumë. Dhe jamë. Hadi atë anë altë, unë e mërë në me atë anë altë. Unë e mërë në me ta, lërgë. Qa ashtu? Ate se ishti unë, veç edhe një është. As po ata pluma. Ta shë njeki. Sko kam i kjo. Ik, i valla, ku kanë konë shkallat aty. A e murëm den, bac? Ka po shkojmë tash? A po shkojmë të marim qatë e. Hypni kërë, hyp kërë s'kenë, hypni nëllë të une. Hajde. Ka vend më rëdaj? Na, prish i burë. Ehe, ka një të orblike. Apo hini, hypni. Ka vend. Ajt se e nga tu i ma, qërë bombarderin. Tash, fryje. Bombarderin me aeroplanë. Ajt, njeke. Bombarderi, gati është. Qërë, tash vinë të dera këtu. Sko të qare pa ardi kush. A se kapi pështaj e për pak. Që e më sheri derin hajnë i. Kena nga mërë e endës në shkutinet. Pim rrën shpër du... E në kena marë, dëj në kena marë, tash... Tash ta duhet me shku tjetër ka. O, kush më gjujti mëre? Kali po vjen të netë të desë. O, dikush e kam gjun mërë vla. Bombarderi, bat. Aeroplani për netë. Një për të ndjekë, një për të ndjekë. Lëmë bërë, një lëmë. Tenka, ku të koka tenka e? Ishala nuk më shetë të bëjë një repairë, që. Me koma ta në të tenka, se të hekë. Ajt, ikë, june të manë të bëjë një repairë, që. Se... Ku është tenki? Që, ku është aty të cëjë, të balërumi. Se kapi.
Edhe një repair më hyn me bo. Ma si, kundër aeror, bur. Prit. Nishim procinu mbusha, tash jo mirë. Hinit e... A o që ty ten ka e qunë hava? Bra. Që e prishëm edhe dherën. Orë për, hes tim, tim të cëj që ty. Që të ergon, që është, që kujo një për tërë. Ko, mi qiti një një bombet mi... Fruj më në moqë tu! Qfar luft e... O! Shtatë dhe mojë në përështë. Ta ftyrën e. E, greq. Edhe ti shpinën. Se, shkoj të eki, eka. Shkoj, shkoj, shkoj. E djega njerën për zhjallit. Ale, ta shdo nami... My God, man... Mama, që apësha i mure me njara krejt bozët. Pish tujt penaltit mi djek, po s'pesho kur kon. A i hio t'i ca pina? A, që tu t'asht në aeroplana t'i shka t'i gjerë. Jo është pini cilin për ta... Pish tujt! A... Si shiu! Kja u gjujt qëto pluma si kur shiu. Kja nisim nga gjujt. Qysh ju kapit. U ik shumë. Mësë është na ju shtarë të hec. Po. Te janë kohë. A ku për dënë mu mshef, po është zote. Ku e ka dënë mu mshef? Djeni në të hukë, a? Ku ka tjerë? Qka në të hup? Dhe? Tash, tash. Qërë ku më shefaj? Pa t'ka dhamë të bëllin e. Kill assist. Pishtujt, pishtujt do në mi qa. Ka ka shijet qaj që po gjunë më rrlo. Qëraj me kjerë. Hadë, hadë, hadë të baba, hetë. Së ka e ka brejnë njënën. Së po shiet. Ate tash. Qa o zërë me gjujtë, kjerën mërë burë. Haa. Be, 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 gjunin be. A zë po përdo e përbe. Se në morën? Manel, manel! Si kur shiu! Qa ashtu? Si kur shiu! Ti bombardojmë! Së po shot të bëjë livizje, që ashtu? Për para ja gjithëm tash. Shumë më zërë mi vromërë me këtë cepelin. Qërë një nëllë këtu në kulme, qërë? Aaaa, basta e mora, se ma këtë. Sa njeri në kulme kej. Plin. Shtu? Nelë, nelë të to. Qëri, qëri këtu e. Që ku e keni këto mbi ballroom?
Ko njeri mrla, čaj njeri? Ča, što? Ko čaj kjeri će po džun? Ku, prikoj po džun, aha. E, njo po džun će tu na teja oštje. Taš ma hekin. Dokët se e pash një me kalli tu u cilë poshtë. U duft me shku prej bazës në bazë tonë në grupë. Më së mundoh eqë. Bravo. Skin, skin, skin prej ti. Tash mu isha pistujt. Ndaj, këto më bashkë një vendeve. Bra. Vesh me alëshu dikujna për para. Qënel, zepelin. Ta shena hyp një kund të mirë shtu. E, shtu me pa mujt me hyp. Me pa pas snajpin i shko në film. Po mdo këtë vetja si kur në Assassin's Creed. Myte more mo. A e mjono, ty të kom gërdit. Mua mëre, kështu e ngull një. Për pak hupe, mëla. Për pak e, për pak e na hupe. Fitum! Shok më mërmenjët se ka përgjit që kjo video. Mosër me bo share, like, komente dhe shijem video nashme.